Mirë se erdhët. Mirë se gjetur. Zotitare, si që është bërë me dje, autoritetet doganore greke kanë vendosur që të pranoj një numër të caktuar shtetasi shqiptar në teritorin e tyre, përkacisht 300 nga Kapshtica dhe 750 nga Kakavia. Çfarë po bën Ministria për të informuar qytetarët, pasi gjatë javës kaluar ka patur sërish radhë në këto pika doganore? Tani, nuk besoj se i ka ngelur gjë më të bëjë ministrisë në këtë periudhë, pasi ky lajm që ndatë në 17 gusht u bë lajmi ditës në Shqipëri, kështu që qytetarët janë të informuar. Kam përshtypjen se kjo që ndodh janë edhe nevojat e qytetarëve, pra kanë shumë qytetarë, duke qenë se numrin më të madh të komunitetit që ne kemi në Greqi, duan të ikin. Dhe e provojnë. E provojnë se si radhë. Pra nuk është... Pra mbetet përgjegjësia e qytetarëve në këtë radhë? Qytetarët duhet ta kuptojnë që në këto momente nuk duhet lëvizja shumë e vështirë. Dhe do kenë dhe surpriza. Që do të thotë, në qofë se paraqiten kufi dhe është mbushur kuota, i bie që të kthehen dhe të presin për një ditë më vonë. Janë kushte dhe që janë vendosur nga shteti grek. Ne nuk mund të ndërrym. Mund të ndërrym vetëm në momentin që mendojmë që është një padrejtësi ose është një keq informim i situatës në Shqipëri për gjendjen e pandemisë, që nuk rezulton pasi u dinë shifrat në Shqipëri që janë rritje. Këto janë vendime të dhimbshme, po që duhen kaluar, nuk. Kështu që janë qytetarët ata të cilët duhet të informohen se sa është kota në mënyrë që të mos e tejkalojnë pasi tashmë është e vështirë. Nuk mund të. Edhe qytetarët e kanë të vështirë pasi në qoftë se nisesh nga Tirana nuk e di se sa kanë kaluar në Kapshticë që ta dinë a janë brenda numrit apo jo. Kjo ka një lloj pasigurie, por do ta provojnë, do shkojnë dhe nuk ka mënyrë tjetër për të informuar. Është duhet të jesh atje zotitare për të kuptuar që është kaluar apo jo kuota, duhet të jesh atë zakonisht në doganore, në mënyrë që të mos e ndërmarrin këtë risk. Po patjetër, sepse nuk kemi si ta japim informacionin. Pra ose i bie që çdo mëngjes policia e shtetit nxjerr një buletin që thotë në këtë orë është mbushur kuota si në Kapshtisë, si Kakavi dhe njerëzit nuk duhet nisen të ndërmarrin udhëtimin. E kuptoj. Mirë, flasim për një tjetër problematik sërish që vjen nga pika doganore, ka të bëjë me testimet. Sepse ka patur raste të cilët të shtetasve shqiptarë që janë nështruar testimit në Shqipëri, mirë po kur kanë kaluar kufirin, i shkërkuar sërish që t'i nështrojnë testimit atje. Kemi kërkuar informacion nga konsulli përgjithshëm në Janin, për këtë gjë për të pasur një informacion zyrtar, të kontaktojmë autoritetet greke. Në të tilla raste, fatkesisht ne kemi pas gjithmonë çdo verë surpriza në pikat e kalimit kufitar. Nuk kemi konfirmim zyrtar për këtë. Normalisht shteti grek e ka bërë masat që ka zyrtare janë ato të kuotave dhe të kanë një procedurë që duhet të respektuar. Mbasi ata zgjedhin me kampion për të verifikuar dhe përgjigjen e analizave ose sipas analizës që kanë mjekët e tyre ose ata që bëjnë strategjinë për mbrojtjen ndaj pandemisë. Pse ndodh kjo? Nuk e besojnë testin e kryer në Shqipëri? Ata besuar e besojnë sepse sot që flasim po bëhen rreth 20 ditë që po besohen dokumentat shqiptar për sa i përket testit. Janë vendime ndaj nga njëri janë dhe vendime rajonale të marra nga mjekët për të pasur një lloj sigurie që e krijon këtë kaos. Ne jemi në kontakt, po fatkesisht ndodhin, sidomos në Kakavi dhe në Kapshticë. Vazhdojnë të kërkojnë ende, vazhdojnë të nështrojnë në djenin tuaj? Nuk është zyrtare, në djenin time nuk kam një informacion zyrtar, pasi nuk janë një zyrtar. Po të ishe zyrtar, do komunikojnë nga Ministria e Jashtme Greke. Pra do nga komunikojnë në zyrtare që ka ndryshuar regjimi i hyrjes në Greqi. Deri tash që flasim nuk e kemi një notë të tillë. E qartë. Flasim për një tjetër... Fakt është një lajm që ka qarkulluar në media se Shqipëria nuk e ka paguar qirat shtetit italian për disa apartamente të shërbimit konsullor shqiptar. Çfarë të vërtet ka në këtë lajm, zotitare? Unë sa herë kam dëgjuar kryeministin tonë që flet me ato epitete që i vënë mediave, nga herë mund të si qytetar mendon mos e tepron, po kur të bjerë rasti vetë pastaj e kupton që se tepron fare. Ky lajm ka dalë nga një raporti paraprak i kontrolit klasë shtetit që ka bëra në drejtoria e shërbimit trupit diplomatik. Po, të gjithë e dim që ka dhe një raport final, dhe në raportin zyrtar të KLSH-s që ka bëra auditin ndaj DSHD-s, nuk rezulton asnjë lajm i tillë. Kështu që nuk di si të komentoj një raport para prak që nuk e zyrtar. Se po të citoj dhe KLSH-n që
ta marr gabim, thonë ne kemi korrigjuar. Media duhet të ishte më e vëmendshme. Unë e kuptoj që lajmi i keq bën lajm, ai i miri asnjëherë, por duhet të ishte më e vëmendshme që të kontrollonte edhe lajmin e dytë. Gjithsesi, historia për ty kthyer përgjigje dhe spekulimeve. Së është pak e vërtet që qeveria shqiptare nuk ka paguar qira, këto janë 10 apartamente që janë pronë e qeverisë shqiptare, janë kanë statusin e diplomatik, të rezidencës diplomatike, nuk ka asë problem, kanë certifikat pronësie dhe nuk përbën asë një rezik, nuk e di nga një kjo fantazi. Më së qarua dhe kjo që është, ja. Për të rikëthër dhe njëherë në Greqi, lidhur me problematikën në konsulatën shqiptare atje? Për mua kjo dhe ishe pyetja e parë, në gjithë sepse është çështja e ditës në Ministrinë e Punëve të Jashtme. Ne si thua është kemi borxh që duhet t'ia kthejmë gjithë komunitetit në Greqi, pasi kanë vuajtur për vite e vite. Dhe të them drejtën, ne mund të bënim shumë më tepër dhe shumë më përpara. Gjithsesi tani po arrim të bëjmë të kemi rezultat, po ndërtojmë një sistem që mos të ndryshojmë më. Pra mos ta kenë më në dorë as diplomatë korruptuar, as zyrtarë të korruptuar, po ta kenë në dorë vetëm migrantët se duke i ofruar një shërbim me një afat rekord. Nuk, ata që do vinë brapa nesh nuk do mundet ta ndryshojnë dhe ta kthejnë. Në, për ta bërë më të prekshme si tem, në Athinë, një qytetar shqiptar për ta aplikuar për pasaport, pas të shetë periudha rinovimit, i duhej 9 muaj. Pra ishte një tmerr i vërtet dhe krijoi edhe kjo gjë fiktive dhe pasaj ishte korrupsioni që lëvizonte. Ne tani kemi arritur që ta bëjmë, për momentin që flasim është 1 muaj e gjysmë, po deri në fund të tetorit, ne kemi dhënë një datë 15 ose 21 tetor, do përpiqemi të jemi për 15 ditë qytetari momentin që aplikon dhe të marrë pasaportën ta ketë në dorë. Dhe duke bërë këtë gjë eliminojmë dhe korrupsionin dhe vuajtjen dhe emigrantët tanë që ja u kemi borxh kur të shkojnë në ambasadë shqiptare ndjen krenar. Kjo që nga një lajm i mirë. Duhet ta kishim nisur, por gjithsesi le ta përfundojmë këtë bisedë me një lajm të mirë. Ju falenderoj zotitare për intervistën. Faleminderit juve.